Një laborator I prodhimit të kriptomonedhave u zbulua nga policia në Kruj. Ai ishte vendosur në katin e parë të një pallati në Lajgjen Hoxha. Ambienti ishte dhënë me qira ndërsa ishin elektricistët ata që e referuan rastin në polici për shkak të konsumit të madh të energjisë elektrike. Gjatë kontrollit agentët thyen xhamin për të hyrë brenda, ndërsa zbuluan 7 pajisje elektronike për prodhimin e kriptomonedhave. Policia procedoi penalisht në gjendje të lirë pronarin e objektit, ndërsa po punohet për identifikimin e personit që e kishte marrë me qira dhe kishte instaluar pajisjet.